ke një parë fëmijë tuaj, tek vizatojnë e zhgaravisin në fletë që kur janë të gatshëm të mbajnë një laps në duar. Mirë po, a keni mundur të interpretojnë vizatimet e tyre dhe të kuptojnë se çfarë duan të shprehin ata? Vizaton të kafshëve në forma shumë agresive, mbushte fletën ose bënte zhgaravina. Këtë mbrëmje në ndrimin e natës, psikologja Lorela Garuli prezantojnë librin e saj, Zbulo fëmijën tënd, përmes të cilit mund ta merrni vesh se cila është prapavia e vizatimeve të më të vegjëlve. Dërsa në pjesën e dytë të ninit, vinë defatoret nga Periza, të cilat ende i kanë mbajtur gjallë këngët e dasmave tradicionale. Çfarë rituale është ndjekin, e cilat janë vargjet që këndohen në dasma? Diçka që është më interesant. Cila është më kërkesa më e çuditshme? Është me shonusen. Me shoh? Po. E çush e shane? E shojnë do të thotë me filloj disja. Sonte në orën 22, në ndrimin e natës në Klan Kosova. Seriozisht në ndrimin e natës